Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, në këtë edicion special të ndalemi tek reagimet që ka diaspora shqiptare për krah presidentin Meta për mosemërimin e Gent Sakajt si ministër i jashtëm. Diplomacia është arti të mundshmes me mjetet e të pamundshmes. Një art ashtu si shau që sado të kesh mundësi dhe të jesh një mendje e ndritur, do dhe përvoj. Pasi siç thot një thënie amerikane, there is no replacement for experience. Pra nuk ka një zëvendësues për përvojën. Në politikën e jashtme, sidomos kur je një vend i vogël, nuk ka vend për voluntarizëm dhe as për akrobacira, eksperimente dhe dëshira personale për një kohë mjaft me rëndësi, ku pritet marrëveshje e rëndësishme për kufit me Greqinë, miratimi i antarësimit në BE dhe bisedimet me Serbinë për ndryshime kufish me Kosovën. Ne si bashkëdhetar, edhe si gazetar e analist, analizojmë operacionet e sistemeve ndërkombëtare, mbushtetasit i ndërtojnë ato. Dhe ekziston një dallim i madh midis perspektivës së një analisti apo gazetari dhe atit një burri shteti. Megjithatë, analisti mund të zgjidhë problemin që dëshiroj të studiojë, ndërsa problemet e burrit të shtetit imponojnë atij. Analisti mund të japë në çdo kohë që është e nevojshme për të arritur një përfundim të qartë, por sfida e madhe për burrin e shtetit është presioni dhe veprimi nën presionin e kohës. Analisti nuk rrezikon. Nëse përfundimet e tij provojnë gabim, ai mund të shkruajë një shkrim tjetër. Po burrit të shtetit nuk i lejohet. Atij lejohet vetëm një mendim. Gabimet e tij janë të pakthyeshme. Prandaj zoti Rama duhet më shumë kujdes. Këmbgulja juaj mund shërbejë si djep për teori konspirative me emërues përbashkët, Sorosin, Ramën, Thacin, edhe të tjerë, por veçimin që unë do t'i bëj problemit se nuk duhet të ngutemi dhe nuk duhet të besoj, por nuk e kuptoj ku e gjen të drejtën, për shembull një analist të kërcënoi presidentin, analisti i Baton Haxhiu, e kjo më lë të dyshoj, edhe pse nuk dua, për një trekëndsh të habitshëm, tuajnë me Thacin, me Sorosin dhe me Vučićin. Personalisht mendoj se ndërsa 7 ministrat që ndërruat, nga sa kam dëgjuar në intervista në televizion, pikërisht ky Gent Saka është një djalosh i lexuar, por pa eksperiencë. Dhe duke qenë në një fushë të vështirë, risku është shumë më i madh se shpatullat e tij. Kryeministri duhet të mendojë se shkuarja me atlete në mbledhjet e BE-s është diplomaci. Mund të mendojë se provokimet apo kërcënimet ndaj BE-s janë diplomaci. Deklaratat kundër presidentit Trump janë diplomaci. Deklaratat për Kosovën në Beograd mund të ngjallin një frymë entuziazmi patriotik, por vetëm aq. Por rezultati, politika e jashtme e Shqipërisë ka vuajtur nga personalizimi i saj nga kryeministri. Rama u mundsua nga situata e brendshme për të thënë se kemi të bëjmë me një rifillim të ri, të rilindjes, me një rilindje. U bën ndryshime në masë për arsye sepse vetë qeverisja e vendit, ministrat e saj nuk kanë qenë autoritete, personalitete të ardhura nga jeta e vendit, por kanë qenë përzgjedhja e qefit të kryeministrit në atë që përbën enturazhin e tij dhe të njohurit e tij. Prandaj ministrat për të nuk personifikojnë autoritetet fushës, personalitete, por vetëm individ që do të ndihmonin atë në realizimin e idesë së tij për momentin. Prandaj ishte edhe një numër kaq i madh ministrash të shkarkuar për 7 minuta, 7 ministra në një mbledhje të Asamblesë Kombëtare të PS-së. Dhe kjo ka ndodhur se politika e jashtme, sidomos gjatë qeverisjes së rilindjes, ka qenë dhe ka vijuar si një diplomaci show. Pas një vizion të qartë, as një vazhdimsi për të siguruar stabilitet dhe sovranitetin e Shqipërisë, por ka qenë një personalizim i politikës së jashtme nga kryeministri. Nuk është menduar për një politikë të jashtme të vijueshme, për interesat e kombit. Nuk ka një platformë kombëtare. Akademia e Shkencave flet gjumë, ndërsa akademitë e vendeve të Ballkanit hartojnë plane politike për të ardhmen e vendeve të tyre. Rama e ka vazhduar me ndonjë përpjekje të ndrojtur edhe ndonjë konservim të ministrit Bushati edhe ndonjë gjysëm fjale pikërisht këtë politikë. Këtu ka gjëra ende të errta.
Pse duhet na kujtonte ish ministri i jashtëm grek, Kocias, se Bushati po largohej se nuk pranonte shkëmbimin e territoreve Kosovë-Serbi. Nga ana tjetër, nëse një shtet është njëkohësisht shtet i vogël, politika e tij e jashtme kërkon shumë përpjekje për të pasur sukses. Me gjithë mundësitë e kufizuara, shtetet e vogla të reja mund të realizojnë këto synime dhe të gjejnë edhe vendin e tyre në marrëdhëniet ndërkombëtare, e sidomos nëse janë të afta përcaktojnë të realizojnë ndonjë pozicion specifik të tyre në kuadër të rrethanave. Vendet e vegjël nevojiten të kenë aleanca të mëdha. Në këto situata, diplomacia publike efektive paraqet një mbështetje të madhe për realizimin e interesave të jashtme të shtetit. Një nga veçoritë e diplomacisë publike të shteteve të vogla është që ato duhet përqendrohen në aktivitete që synojnë tërheqjen e vëmendjes së publikut ndërkombëtar. E kjo nuk arrihet lehtë. Po pse diaspora e përkrah kryeministrin në mos emërimin e tij të Gent Sakajt si ministër i jashtëm për Evropën dhe punët e jashtme? Pasi në mungesë të gjykatës kushtetuese, del në fakt roli i presidentit jo aq i zakont, por është i kufizuar nga kushtetuta për të qenë një institucion i balancës së pushtetit. Check and balance. Por të analizojmë situatën, në letrën e kryeministit të Rama, që mban datën 10 janar 2019, presidenti renditi dy argumente thelbësore. I pari lidhet me deklaratat që Caka ka mbajtur për gjatë kohës si zëvendës ministër lidhur me ta shkëlqyrtin korrigjimin kufive, të cilat i quajti të rrezikshme dhe me pasoja të paparashikueshme. Së dyti, lidhet me mospasjen e certifikatës së sigurisë. Kjo është era e parë që një president refuzon dekretimin e një ministri. Gent Sakaj u propozua të emërohet nga kryeministri Edi Rama në postin e lënë bosh nga Detmir Bushati, i cili u shkarkua nga kryeministri gjatë asamblesë kombëtare që u mbajt 28 dhjetor. Nga ana e tij, presidenti Meta refuzoi të dekretojë shkarkimin e Bushatit. Në mungesë të kohës për të eksperimentuar, e provuar kapacitetet dhe aftësitë e ministrit të propozuar përballë sfidave aktuale madhore për vendin dhe interesat e kombit, gjykojës në krye të Ministrisë për Evropën e punët e jashtme duhet një individ i sprovuar dhe efikas me njohje të plotë të përgjegjësive shtetërore dhe kombëtare dhe administrative. Kjo është shumë e vërtetë. Besoj se nuk ka ndonjë shqiptar që i del kësaj kundër. Gjithashtu, shton Meta, duhet të jesh i vetëdijshëm për impaktin e madh dhe vendimtar që do të ketë në politikën e jashtme, veçanërisht në muajt e ardhshëm, por edhe gjatë kryesimit të OSBE-s nga Shqipëria, që është një përgjegjësi historike e vendit tonë. Profili i Gentit Sakajt ka një mungesë të qartë të përvojës administrative, politike, diplomatike, shtetërore në secilin element prej tyre. Shkruan presidenti në letrën drejtuar kryeministrit Rama në numrin 16.1 që mban datën e 10 janarit. Madje, presidenti i quan të rrezikshme dhe me pasojat paparashikueshme në rajon, deklarata që Cakaj ka bërë gjatë kohës si zëvendës ministër dhe shton se qëndrimet e tij për korrigjimin e kufive në kundërshtim me qeverisë së sotme. Mëtej, në letrën që drejton kryeministrit, presidenti shton se gjatë ushtrimit të tyre si zëvendës ministër për Evropën në punët e jashtme, Gent Sakaj ka dëshmuar me të dhëna me fakte qëndrime se jo vetëm i mungon përvoja sprovuar në fushën e politikës së jashtme, por se qëndrimet e tij publike lidhur me çështjet thelbësore të politikës rajonale janë të papranueshme. Qëndrimet e tij publike në kontekstin e debatit pa shtuquajtur korrigjim të kufive të Kosovës me Serbinë, por dhe të Ballkanit Perëndimor, janë në kundërshtim të plotë me programin e qeverisë aktuale për politikën e jashtme dhe shtjellimin e saj nga Ministria e Punëve të Jashtme. Jo vetëm kaq, por kreu i shtetit thotë se zoti Cakaj ka kryer edhe shkelje penale duke rrezikuar edhe sigurinë kombëtare. Kjo pasi ai ka qëndruar 7 muaj në detyrën e zëvendës ministrit të punëve të jashtme pa certifikat sigurie. Meta thotë se Cakaj ka plotësuar formularin vetëm 3 ditë pas propozimit për ministrin të punëve të jashtme dhe kontrollit të tij nga DSIK-ja dhe është bërë brenda një dite me 4 janar.
Cekaj, në mos plotësimin e formularit të aplikimit dhe mos pajisje me certifikatat për kacet të sigurisë që duhet sipas NATO-s për periudhën e 7 qershorit 18 deri më 3 janar 2019, jo vetëm që ka vënë në rrezik informacionin klasifikuar sekret shtetëror apo sekret të NATO-s dhe BE-s, por nga ana tjetër, ai ka shfaqur haptazi, mosbindjen e tij përballë një detyrimi të qartë ligjor. Pra ka neglizhuar qartësisht zbatimin e akteve ligjore dhe nënligjore të sipërcituara dhe sipas parashikimeve të ligjit përbën shkelje penale dhe janë të dënueshme edhe sipas legjislacionit të fuqishëm. Por presidentin Meta, shqiptari i Kosovës, Gent Sakaj, në 7 muaj si zëvendës ministër i jashtëm, jo vetëm ka treguar mungesë eksperience, por sipas tij, disa qëndrime për politikën rajonale janë papranueshme. I ashpër, ky reagim i kryeministrit Rama në kundër presidentit menjëherë. Rama e ka quajtur të turpshëm refuzimin e presidentit Meta dhe të turpshme po ashtu argumentet e përdorura nga kreu i shtetit. A janë apo janë këto argumente ligjore? Refuzimi i presidentit për dekretimin e ministrit të ri për punën e Evropës së jashtme është jo vetëm antikushtetues, por dhe i turpshëm, thot Rama. Argumentet e dhëna nga zoti president janë të frikshme për nivelin skandaloz dhe turburues për institucionin. Ndjes Kosovës për këtë turp. Pse luhet me kartën kosovare? E në kundërpërgjigjet, presidenti Meta, por mes një postimi në Twitter shkruan: pavarësia, integriteti territorial i Kosovës dhe vendimi i gjykatës ndërkombëtare për drejtësi janë të padiskutueshme për Republikën e Shqipërisë, deri në sekondën e fundit si president i vendit tim. Ky është dhe nuk është rasti i parë që ka një përplasje institucionale mes presidentit dhe kryeministrit. Mund të ketë këtu prapaskena politike, mund të ketë këtu hatërmbetje, por në fund të fundit, kjo përplasje, si ndoshta nuk ishte ajo për dekretin e Sandor Leshajt për të vendosur në kryet Ministrisë së Brendshme, janë bërë për arsye institucionale. Shqipëria, për herë të parë, jo vetëm që prishi balancën e marrëdhënieve ballkanike, por me futjen e Turqisë si vend strategjik. Mos harro vëlla Edin e Erdoganit në Kosovë, apo tezën zero me probleme me fqinjën, që ishte doktrina për rikthim të ish-perandorisë turke në kufit të mëparshëm. Nga ana tjetër, lëvizjet e diplomacisë shqiptare luaten nga kërkesat konjunkturale të fuqive, me cilën bisedojnë herë pas here. Ndoshta deklaratat e fundit, sidomos pas thimit nga Gjermania dhe takimet me kryeministin Rama, me kancelaren Merkel dhe iniciativa për korrigjimin e kufive, po i tejkalonte hapësirat e pranueshme për partnerët tanë ndërkombëtar dhe iniciativa lokale të disa liderëve që kërkonin prodhonin një politikë të re me rreziqet e saj, për hapjen e kutisë së Pandorës për të krijuar një precedent në Evropë. Instikti i vetëmbrojtjes ndoshta i detyroi ish-ministrin Bushati që të reagonte. Por mungesa e reagimit ja forcoi ndoshta bindjen Ramës se ministrat e tij janë vetëm numra në momentin që ai shkarkoi ata dhe asnjëri prej tyre nuk doli të thotë një fjalë. Të njëjtën gjë tregonte mungesa e reagimit nga ministrat e shkarkuar, pasi motivacion, por vetëm me afatin 5 vjeçar. Thua se ata ishin me mandat 5 vjeçar në qeveri. Autoriteti e Ramës nuk pranon të ketë dikë tjetër si sfidues në qëndrime, duke i menduar ministrat të gjithë në funksionin e politikës së tij dhe jo përfaqësues institucional në bazë të kushtetues. Sepse po të shohim atë që u shit si një hap pozitiv në Ballkan, në marrëdhënien e re me Serbisë dhe Shqipërisë, sot po shohim se më shumë zgjuarsi është përdorur nga Serbia për të fituar dhe realizuar skenarin për rikthimin e Serbisë në rajon si rajon protagonist për të pasur leva mbi Kosovën, duke përdorur elementin shqiptar pas një humbje të madhe morale politike me genocidin ndaj Kosovës. Ku është në pyetje pozita reale e një shteti në marrëdhëniet ndërkombëtare dhe aftësia e tij për të realizuar interesat e jashtme, burimet fuqisë si masia, pozita gjeografike, resurset ekonomike, fuqia ushtarake dhe kultura, këto janë përcaktuese edhe në politikat e një vendi të vogël. Edhe tradita e gjatë shtetërore është përparësi. Zotrimi në masë të kufizuar e këtyre burimeve e të tjera për fuqit nga ana e shteteve të vogla bën që ato të mos kenë ndikim të drejtë për drejtë në planifikimin, zbatimin e politikave të jashtme. Ndaj, Winston Churchill thoshte se diplomacia
është arti i njerëzve që u thonë bashkëbiseduesve të tyre të shkojnë në djallë, por në mënyrë të tillë që ata t'i pyesin vetë for directions për drejtimin. Dhe Genti Caka, sado djalë i lëqitur qoftë, nuk e di ende rrugët dhe adresat e diplomacisë ndërkombëtare. E tregoi fakti se ndroi adresën e Twitterit pa u zgjedhur ende. Nga ana tjetër, është gjë e mirë që të vazhdoj tradita e ministrave nga Kosova në qeverinë shqiptare, por duhet një Hasan Prishtinë tjetër për të zgjidhur çështjet e mëdha kombëtare, kufjerin me Greqinë, kufjerin me Serbinë. Diplomacia nuk është lojë xing, zoti Rama, është lojë që nuk të fal. Ti e di se si kujtohet Zogu për shëm Naumin. Prandaj kuptoje pse diaspora e përkra presidentin Meta për mosemërimin e Gent Cakajt si ministër të jashtëm. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dham fund pikërisht edicionit ton special lidhur me ngjarjet e fundit dhe diskordancat midis presidentit dhe kryeministrit të Shqipërisë në lidhje me emërimin e Gent Cakajt si ministër të jashtëm dhe mospranimin nga presidenti Meta për këtë. Natë mirë.